Përshëndetjen zënës të dashur. Po takohemi sërish në njësinë e radhës, e cila është përdorimi i veglave të punës dhe makinat elementare për aktivitetet të ndryshme. Veglat e punës. Siç kemi diskutuar edhe në njësinë paraprake rreth veglave të punës apo fazave të punës, kemi diskutuar se secila fazë përmban veglat e saj. Në këtë foto kemi paraqitur disa lloje të veglave. Në foton e parë janë paraqitur veglat e punës me dorë, ndërsa në foton e dytë i kemi paraqitur disa makina të cilët kryejnë punët e njëjta sikurse ato me dorë. Vetëm se e kemi më të lehtë shfrytëzimin e tyre. Siç e dim, nga njësia kaluar, motja dhe shënimi, ne duhet të përdojmë veglat të ndryshme për të kryer si fazë të punës. Disa nga veglat të cilat shfrytëzohen për matje dhe shënim, si që kemi cekur njësinë e kaluar, janë markeri, lapsi thjesht, shënuesi, vizorja, markuesi, kompasi, mostra, këndori, e tjerë. Ndërsa si vegjel për shtrëngimin e pjesëve, shfrytëzohen mengenat, të cilat në gjuhën e përditshme quhen me këtë emër, apo nofullat shtrënguese. Pra, edhe faza e prerjes dhe sharrimit të materialeve ka veglat e saja të posaçme. Ne e dim se prerjen e një materiali e bëjmë përmes sharrave të ndryshme, me dorë apo me makina. Përpos sharrave kemi edhe pajisje tjera të cilët kryejn prerjen dhe sharrimin, por ato i kemi të shfaqura në librin e teknologjisë të cilat do t'i hulumtoni së bashku me shokët tuaj. Veglat të cilat përdoren tek faza e ngjitjes dhe bashkimit kemi diskutuar që janë çekani, gozhda të ndryshme, vidhat, kunjat dhe bashkimi dhëmbëzor i cili kryhet në përfabrikat e përpunimit të drurit. Shpimi kryhet përmes shpuesve të llojit të ndryshëm. Kryesisht kemi shpuesen e cila përdoret në industri për hapjen e vrimave të shumta. Shpuesën e dorës e cila na mundson të kemi përdorim personal. Dhe në foto kemi paraqitur shpuesën e parë mekanike e cila është shfrytëzuar në të kaluarën. Veglat të posaçme kemi edhe për procedurën e lëmimit. Fotoja parë është e paraqitur vegla apo makina smjeriluese. Në foton e dytë kemi paraqitur makinën e cila bën lëmimin përmes letrës grise dhe setin e limave të dorës. Edhe për mbrojtjen e sipërfaqeve dhe lyrën e tyre, shfrytëzojmë pajisje apo vegla të ndryshme. Brushën, pistoletën për ngjyrosje dhe shpatullat të ndryshme për mbushjen e vrimave të vogla që gjenden tek drunjët. Aktivitet shtesë. Punoni detyrën praktike, e cila është edhe në fletore pune. Detyra praktike 1.7 në fletore pune. Detyrën e përfunduar e dërgoni tek mësimdhënësi juaj në email, Classroom apo ndonjërin nga platformat të cilat i shfrytëzoni. Miru pafshim zënës të dashur dhe shihemi në njësinë e radhës.